Tashti ka dhe një surprizë që unë me thëmë drejtën, po vuaja shumë që e mora unë fjallën, më falë. Do të punën shumë herë më të thjeshtë. Duhet të komplimentoj për... Na do të punën shumë të thjeshtë. Ja di që sot i Ragje shumë gjeloz, kur i shikon juve këtu, sepse thot që unë jam organizata më e madhe e shoqërisë civile në këtë fush, po duhet të pranoj që edhe në Elbasan ka organizata shumë të mira. Por unë do të jaj fjallën drejtorit të përgjithshëm policisë, i cili ka një surpriz të merituar. Me zi po duroja të thoshja vetë në fakt, po do t'ja le ati se a ishë autoriteti të cilit duhet i kemi besuar drejtimin e policisë, duhet t'ja besojmë edhe vlerësimin për punojësit e ti të policisë. Ju lutem. Të nderuar qytetarët e Elbasanit, të nderuar kryetarët e bashkive, të nderuar deputet, të nderuar zoti ministër, vetë prezenca ka qenë madhe e qytetarëve të Elbasanit këtu në këtë pallat sporti, do të shërbej si një motiv dhe një arsye më shumë për gjithë efektivin e drejtorisë vendore Elbasan, për të përmbushur misionin, krimin e rendit dhe sigurisë në qytetin Elbasanit, sepse të jesh punonjës policie, është jo privileg, por përgjegjshmëri dhe sakrificë. Kështu që nisur nga këto, unë do ju lutesha të gjithve, të alargojmë indiferentizmi dhe të jemi më proaktiv dhe ju lutem shumë në jepni më shumë besim. Dhe, ashtu që tha zoti minister, sot këtu në salë, unë përfitoj nga rasti që ti dorëzoj certifikatën e karierës punonjëse së parë të policisë shqiptare, e cila dele dhe në pension, atëre zonjës Jolanda Grigor Flaga, certifikat për shërbimet të daluara, për kontribut të shquar në përmirësimin e rendit në policinë e shtetë, për kontribut të shquar në përmirësimin në policinë e shtetit në praktik për... Më falni se bie dhe drita, natyrën e bashkëpunimit me komunitetin në interes të forcimit të rendit dhe sigurisë publike. Falënderin që më bëtë, shumë falënderit. Takë zosh. Falënderit. Falemderit shumë për nderin që më bëtë dhe vlerësimin. Kam qënë punojnë se policisë shtetit që në vitin 67. Jemi munduar të punojnë me ndershmëri, me përkushtim. Juroj të gjithë punojnësve të policisë të kenë të jenë të përgatitur, të vlerësojnë qytetarët, të vlerësojnë ligjin, dhe të vlerësojnë dhe të respektojnë njëri tjetrin dhe detyrën. Faleminderit. Atëre, zotit Vehap Hamza Gjindoli, jepet certifikata për shërbimet të daluara, për kontribut të shkruar në promovimin e vlerave të policisë shtetit në publik dhe për ngritjen e bashkëpunimit me komunitetin në interes të forcimit të rendit publik. Faleminderit shumë, drejtorit policisë, zotin ministrë, zotin drejtorit policisë Elbasanit dhe gjithë pjesëmarrësve, për këtë nderi që më vlerësuan. Unë kisha vetëm dy këshillat vogla, drejtësia, edhe në qofë se e kejnë një shpatë mbi kokë, shpatë në drejtësisë, mos të keni frikë, sepse jeni sigur që keni vepru mirë. Dhe para dhe sepse e dyta është dhe kjo që drejtësia është një vlerë që i mund shkojnë gjithë botën. Pa ne mundohoni t'jeni sa për në ndërgjeshëm. Edhe këshilla e fundit është kjo, nëse do mundohemi vazhdimisht që t'ja paksojmë sa do pak punë në policisë,
duhet të arrim që të ndimojmë neven, që jemi pjesmarës në këte komunitet, sa më shumë, në këte mënyrë, i zvoglojmë punë policisë. Shkurt, të marrim pjesë të gjithë për ruajtjen e rendit dhe qetësisë të rendit. Faleminderit shumë. Ju falenderoj të gjithëve, sidomos zotin ministër, për të gjithë ndarjen e misionit, nismave, aksionit që ka marrë, për realizimin e këtij projekti kaq madhor për afrimin e policisë së shtetit me qytetarën, për ndarjen e barrierave që kanë ekzistuar dhe ta bërë sa më të pranueshme dhe më miqësore figurën e policisë së shtetit. Ju falenderoj për prezencën këtu dhe kontributin tuaj. Me kaq që mbyllim këtë forum, por angazhimi jon do të vazhdojë gjatë gjithë kohës në bashkëpunimet më të tashme. Ju falenderoj.